Në Shëngjin kryesisht në zonën e Kunës dhe të Vajinit, fenomeni i insekteve është më i pranishëm. Pushuesit janë të ndarë në mendime, kanë nga ata të cilët e shohin si një problem shqetësues, por ka edhe nga ata të cilët e shohin si diçka normale. Mirë shumë, unë e vi që 5 vite, shumë mirë. Ka një problem nga pushuesit sa i takon mushkonjave, si dëmës gjatë. Të një që të ju, shumë. Këni bërë? Jo, së këni avrejt, shumë rejtë, më gjithë dhe sa. Kaloj mirë, gjithë dhe gjonë rejtë. Ne imi mësu se i kemi antitrupat në gjakë, po pushuesit i shqetsojnë jashtë zakonishtë. Ndërtesat hotelit bëjnë zgjidhjet e tyre duke vënë ndritare rrjeta, që të paktën natën të jenë qetë. Këtu është thënë se për të dezinfektuar me nga bashkia, po s'është bërë deri tash. Paktën këtë zonë se kam pa unë, është shqetësimi i parë, sidomos për fëmijët. Sa vinë fëmijët, se pushuesit që vinë nga Kosova kanë edhe fëmijë shumë, shqetësimin për fëmijët e kanë. Po mushkoja edhe ato do të mjetu. Ndoshta pak këto nga plehrat ka kjo rani dytë, do të ishte më mirë pak, më pasërti, po kështu shumë bukur. Ka siguri, që është më rëndësishme, kur fa shqetësimi. Shumë problem janë mëskonjat, se dhe mbas një periull 30 minutëshe, pa shumë, nuk kom pa njëri di disfektoj, nuk sa di disfektoj, po unë si kom pa, por ka për të pas ka shumë. Sa ndikojnë të këpushuesit? Pa të pushuzit maksimalisht ndikojnë shumë, sepse ata vinë për pushimin e vinë me pizku mushkonjat. Asë ma tjepër që këtu është një zonë që këneta është afer, pizkonjat mund ka pizkojnë edhe nej kafsh, nej gjant tjetër dhe vinë na pizkojnë ne, përse që i parasjes dhe rëzik shpëri. Shtetet për masa, visit edhe që në fillim, jetë është e këtë prilë. Janë etapat që edhe sërejtari dhirë në ata punë, po janë shumë probleme, po janë shumë dhe një shpajat. Po kam bashkë bëj një punë që këta restoranët e lokale që janë këtu hotelet e një private, kanë bapa, nuk ashtë e njaftu shpajat që. Bizneset e zonës kanë ndërmarë iniciativa personale duke dezinsektuar zonat për rreth, por kjo duket e pa mjaftueshme.